Le të fshijmë këto gjunahe të cilat i kemi bërë për një muaj, për një vit të plot, brenda këti muaji të bekuar. Mosu që ditë vëllëzër musliman, nëse arrin me kuptue urtësinë e madhe që ka muaji Ramazan, ngritjen e lartë të shpirtit lartë në qiell, mosu që ditë kur ndëgjon pejgamberin alayhi salam, i cili ka thonë se agjëruesi ka dua lutje, e cila nuk i kthehet mbrapa deri sa të bën iftar, e qishm ju kthye mrapa duaja dhe lutja, kërkesa robit Zotit, i cili shpirtin ja ka dërzuar Allahut, i cili është përkushtuat madhët Allah, të bareke wa te ala, krijuesit të shpirtit të ti dhe të gjdo gjaje, me krejt qenjen e ti, jo vetëm me shpirt, por edhe me trup, edhe me mendje dhe me gjymtyr dhe me krejt vetën e ti, i kushtohet madhët Allah, të bareke wa te ala. Të lumë të një vëllëzër musliman, që jemi musliman, të lumë të një dhe të lumë të për këtë islam, të lumë të një dhe të lumë të për këtë Ramazan. Allahu ne mundësoft me prit këtë muaj të bekuar, ja Rabbel Alemin. Allahu na mundësoft me prit këtë muaj, e pas taj me jadhan hakon këti muaj të bekuar.